Faleminderit Zoti Jezus për këtë ditë, faleminderit Perëndi për hirin tënd të madh, faleminderit për durimin tënd Zot pasosur, faleminderit për dashurinë tënde. Faleminderit për çfarë ke bërë ti Zot në kryqë Zot për të na dhënë neve shpëtim. Faleminderit për jetën e re, për sigurinë, për besnikërinë tënde Zot, për gjithçka Zot që ti je Perëndi dhe vazhdon të jesh në jetën tonë. Ti je mbret në gjithçka Zot dhe ti ke mbretëruar nga përjetësia në përjetësi dhe ne Zot mezi presim o Zot që çdo gjuhë të bjerë përpara afronit tënd dhe çdo gjuhë të rrëfej që ti je Zot. Perëndi, mezi presim që ti të vish, të shfaqesh në lavdi Perëndi. Zot, lutem që derisa ajo ditë të vijë ne të gjinemi besnik. Ne o Zot në këto momente të fundit të korave, të mund të durojmë, të mund të mos dorëzohemi Perëndi për lavdinë e emrit tënd. Zot, bekoj këtë kohë për lavdinë tënde Zot, ti të kënaqesh edhe me zemrat tona të mallëngjyra, të gëzuar përpara teje, Zot, vim të kujtojmë mirësitë tua, Zot, besnikërinë tënde të madhe, Zot. Në emrin tënd lutemi të falënderojmë. Amen. Amen. Le çomi këmbë. Përpara se të fillojmë, në fakt, do ishte mirë që flasim pak, kujtojmë pak Perëndin. Po jo thjesht të kujtojmë se çfarë dim për Perëndin, dim shumë gjëra për Perëndin, por të kujtojmë Perëndin. Neve ndonjëherë na mbyt ajo fakti që na duket sikur jeta jonë është vetëm kjo jetë sot, domethënë çfarë po ndodh sot. Kemi haruar ndoshta ndonjëherë se çka ka qenë më përpara, besnikërinë e Perëndis, se si Zoti ka vepruar në një moment caktuar gjatë gjithë jetës sonë mbas shpëtimit. Që nga momenti i shpëtimit, mund ta vlerësojmë atë. A mund të kujtojmë pak Perëndin, përpara se sa të fillojmë të adhurojmë? A mundemi gjithsecili prej jush, a mund të kujtoj veprat e tij në jetën e tij personale? Si ka qenë Perëndia deri më sot? Kujtoni pak, si ka qenë ai gjatë viteve tuaja të mbas shpëtimit? A ju ka lënë ndonjëherë? A ju ka braktisur ndonjëherë? A i ka dëgjuar lutjet tuaja, Zoti? Ky Jezus pra që na ka shpëtuar, e themi lavdi Zoti që na shpëtoi. A ka qenë aty çdo ditë jetës suaj? Kujtojni pak, edhe mund të flasim, tani po bëj pyetje thjesht që të gjithë ne të mund të risjellim në mendje veprën e Perëndis. Nëse është dikush që është shumë mirë, jemi familje, duam të kujtojmë veprën e Perëndis, duam të kujtojmë Perëndin. Jo atë Perëndi që ne e dim që ai është, por Perëndin tim, Zotin tim. Gjërat praktike, gjërat e jetës sonë. A mund ta filloj dikush? Kush kujton diçka? Po, Lenci. Zoti ka treguar shumë cilësinë personazh më më, po do të çoja pak të dy që i shikoj dhe kam parë dhe i shikoj. Ai është një Zot që të mbrosh, është një mburor. E shikoj të tillë çdo ditë në shumë drejtime të jetës. Edhe nuk kam mësuar që të jetoj në paqe me njerëzit, edhe kur ata janë armiq me ne. Edhe Zoti është domethënë merr lavdi kur ne tregojmë që për shkak të drejtësisë pranojmë edhe të vuajmë, edhe e kam kuptuar që kështu Zoti nderohet. Edhe tjetra është që Zoti është edhe sigurues i nevojave. E shikoj pa fund hirën e tij dhe them falënderim te Zoti. Kjo ka qenë reale në jetën tonë. Real. Dikush tjetër kush kujtohet për diçka? Le të kujtojmë Perëndin, po. Po. Do dajmë diçka kohës së kohë të është shumë si falënderim, por është praktike është për dyert që Zoti të hapë për të ndarë më gjeni, por zemra jote është në të ndarë që por ti shkon në drejtate në formë të në qënë e duhur. Zoti hapë në sinë të atë që nuk ka fetë në duhur. Edhe a i fletë, kështu e falenderojmë, dhe falenderoj që është lidurueshëm dhe pret në ason që filluam gjërat që ai bën. Është lidurues për Dios.
Pa të vënë sikleta, e kujton durimin e Perëndis diku konkretisht? E kujton durimin e Perëndis diku specifike në jetën tënde pa të vënë sikletë, që thua? Durimin, po. Po ja, nuk e që thash, në fakt, që unë e kisha shumë të vështirë të la gjithë të njerëzit, për shkak të karakterit tim, që ka shumë ndruar. Edhe unë nuk e kam dashur për shumë kohë, dhe është një gjithë zotë që në kryesore në fakt që të vërtetë shpëtim të njerëzit. Dhe zotë i ka dëruar më nuk ka shumë shumë gjykuaz në sensin që më vënd të ndeshën fajtore, dhe si se përdojnë e shashtu. Po pak më pak, është që që e përndoni, dhe isa të sa të që më frikën që të që kam madhështinë të ti në të gjëra. Perfekt kisha fjallë. Të përgabime që kemi përposhë të është. Zëngojt. Dikush tjetër, mund të kujtojmë diçka? Kush kujton diçka Perëndin në veprat e tij, në jetën e tij personale? Unë kujtoj diçka, për shembull, Zoti është i njëjtë, ndje sot dhe për jetë, edhe jo thjesht si një varg. Por ja po flisnim me Gretën që para se fillonim. Ne mendojmë ndonjëherë, mendojmë ato personazhet biblik si heronj, dhe realisht kanë qenë heronj. Heronjtë e besimit, Davidi, Abrahami, dy gjëra, domethënë këto personazhe që ne i shohim edhe na inkurajojnë. Edhe ndonjëherë kur i mendojmë ata na duken shumë si një standard i lartë, por në fakt ne kuptojmë që nuk është se ishin ata, realisht ata thjesht vendosën ashtu edhe i besuan Zotit në ato momente të caktuara dhe ne ndonjëherë krahasohemi sikur të isha sa gjysma atyre. Po në fakt nuk është ky krahasimi. Perëndia është i njëjtë siç ka qenë atje është edhe sot. Me të njëjtën dëshirë si ata, nëse ne dorëzohemi përpara Perëndisë, do të ndodhi njëjta gjë. Perëndia po aq i madh do të tregohet, po aq i plot fuqishëm do të tregohet, po aq i jashtëzakonshëm do të tregohet. Saqë edhe njerëzit që siç ne lexojmë jetët e atyre, saqë edhe jetët që me njëri tjetrin, gjërat që ne mund të tregojmë për Perëndin, do inkurajohen po njësoj. Ashtu siç ne inkurajohemi me ato personazhe të Biblës. Zoti është i njëjtë. Zoti është i njëjtë. I njëjti Zot që shpëtoi ata, i njëjti Zot që ngriti ata, i njëjti Zot është ai që i besojmë sot. Është një gjë e thjeshtë. Dikush tjetër? Po arë prej. Kur e bëra pyetje që a kujton diçka që Zoti ka bërë në jetën tënde, pa shumë. Këtë zgjedhur atë. Ajo ishte Në Zoti punon çdo ditë, edhe tani Zoti është duke bërë. Domethënë, ajo që kam parë për shembull, e fundit pare ka qenë tek puna ime, ku unë mendoja që po vuaja për shkak të padrejtësisë, tregoj që Zoti po më ruante nga një e keqe që do vinte në ditët e sotme. Dhe vetëm sot domethënë unë kam parë se Zoti e ka lejuar të gjitha gjërat të ndodhin në mënyrë që unë të isha akoma këtu ku jam. Dhe të shikoja se sa e fuqishme ishte dora e Zotit. Dhe unë jam bekuar sepse Zoti është i drejtë. Domethënë, ne do ta shohim kur ai do veprojë. Edhe nëse lëm që ai të gjykojë gjërat, pastaj do bekohemi. Se do shohim se sa i drejtë, sa i mirë është ai. Dhe mbi të gjitha ai na do neve, do edhe pjesën tjetër, ai do të gjithë botën, edhe për të gjithë këtu. Edhe na ndryshon edhe qëndrimet në zemër. Domethënë ata që në një moment ne mund t'i marrim inat, fillojmë t'i duam, fillojmë të lutemi ndryshe për ta. Të kërkojmë tani të na vi keq edhe për shkak të keqes që ata përpiqeshin që të na bënin në një moment, ne të ndryshojmë gjërat. Edhe jam falënderues Zotit sepse është vetë jeta e Jezusit ajo që na ndryshon çdo ditë. Domethënë sa çdo ditë reflektoj rreth mënyrës se si Jezusi vepronte në botë. Thjeshtësia e tij, dashuria e tij, mënyra se si i trajtonte njerëzit, mënyra se si i trajtonte familjen, mënyra se si i trajtonte çdo gjë. Urtësia e tij mua më bën të reflektoj shumë. Edhe kur shoh mbrojtjen e tij nuk kam fjalë. Patjetër situatat mund të jenë shumë të vështira në duke, por Zoti është besnik. Na mbron, na mëson. Dhe bën gjithçka për të na mësuar gjithçka. Tjetër? Po jam shumë i sigurt që gjëra ju kanë ardhur në mendje. Tani ato gjëra vlejnë.
vlen për jetën tonë që ne të kujtojmë që Zoti është i mirë. Zoti është i dashur, Zoti është ai që ka qenë dhe do të jetë përgjithmonë. Nuk na ka lënë asnjëherë, nuk na ka braktisur asnjëherë. Dhe po është i njëjti Zot që ja vlen të nderohet dhe të adurohet. Prandaj me këto gjëra që ndoshta ju kanë ardhur në mendje, me këto kujtime për Perëndin tënd, për gjërat që ai ka bërë, le të ketë kuptim adhurimi ynë. Edhe gjërat, këngët që ne do t'ja këndojmë Zot, le të vërtet ketë një kuptim. Kur ne themi që dielli s'krahasohet, por realisht nuk krahasohet. Realisht nuk krahasohet me asnjë gjë tjetër, Perëndia nuk krahasohet me asnjë gjë tjetër. Po jo vetëm për gjëra që dim, po për atë gjë që Zoti ka bërë për mua në jetën time. Fakti që ai ka qenë çdo ditë jetës time. Edhe pse ndoshta unë sot mendoj që ja sot kjo jeta ime është kot fare, kam presion, kam shu, po mos haro. Mos haro që Zoti të ka mbajtur gjithmonë. Prandaj do ta përfundoj kështu, ja adhurimi le të ketë kuptim. Këtë doja të dile. Mirë. Diskrahasohet sot me lavdin e dashuris, dhe hije s'ka në pranin tënde. As i vdekshmi Zot qëndron për para fronit tënd, për para qenjtit të qellit. Veç për gjakut tënd dhe prej mëshirës tënde, Zot unë vi. Dhe sjell ofertë lëvdimi për Zotin tim, se askush në tokë o Zot s'meriton këtë lëvdim. Daj merr nderimin Jezus që të takon. O Zot, më sjell këtë ofrim tek Ti. Dielli s'krahasohet Zot me lavdin e dashuris, dhe hije s'ka në pranin tënde. As i vdekshmi Zot qëndron për para fronit tënd, për para qenjtit të qellit. Por veç për gjakut tënd dhe prej mëshirës tënde, Zot unë vi. Dhe sjell ofertë lëvdimi për Zotin tim, se askush në tokë o Zot s'meriton këtë lavdim. Daj merr nderimin Jezus që të takon. O Zot, më sjell këtë ofrim tek Ti. O Zot, më sjell këtë ofrim tek Ti. O Zot, më sjell këtë ofrim tek Ti. Dashuri si oqeani, mirësi, por si lume, kur prind si jetës derdhi, si shpengim gjakun e shtreh. Dashuri kush jarron, kush ndalon s'lëvduarin, ai kus mu të harohet,
sot edhe në përjetësi. Bijat mal të kryqëzimit, buri meq përthyen fort, përmes digave të mëshirës, rodit e madhe gjerë, hir dhe dashuri si lumë, erdhur pa pushim balar, aqja dhe si e shqelit, u thëm botën e mëkat, hir dhe dashuri si lumë, erdhur pa pushim balar, aqja dhe si e shqelit, u thëm botën e mëkat. Shpiknash Jezus Krishti, në çdo rast ai na mbron, shprivilegj ti shpijem soti, çdo që zemrën dalë ndan, po shpeshtim shumë e largojma, po shpundim me heqim kohë, vetëm se s'ja dojmë të njohur, me të falur t'madhifton. Kemi ngasje dhe mundime, jemi mbushur me hidrim, le t'ja bëjmë të njohur Zotin, na dhuron ai pashlim, s'mund të gjejmë mik të tilla, tjetër mik si Zoti Krisht, ja pra zemrën na tregoj, ç'të mundon ty botësi. Ti je rënë i ngarkuar, edhe parë nuk bandot, ngrilar syt dhe shtroje Zoti, vetëm mos mundo më bën, të ulej në njerëzia, nuk të mbet mbi dhe një mirë, thuaja të gjitha Zoti, atë është mik besnik. Thuaja të gjitha Zoti, atë është mik besnik.
Este răsire să-i drită crioi Zoti është zotës ti Ku shërsi ai që me dismat e tot Zoti është zotës ti Respekt me gjithë forës në të rasin më sot Zoti është zotës ti Zoti është zotës ti Betëron Nga lartë si kursi Dashuri fushi Zoti ynë është zotës ti Këtë shpec fjalla jote për kombin ton Zoti ynë është zotës ti Fushia e Zotit shpëtim është për ne Zoti ynë është zotës ti Mos nuk pasuri për nuk nuk më shikojnë Zoti ynë është zotës ti Për trashë të një në të hundit kërkojnë Zoti ynë është zotës ti Zoti ynë është zotës ti Mbretëron nga lartës si plotësi Dashuri fushi Zoti ynë është zotës ti Zoti ynë është zotës ti Mbretëron nga lartës si plotësi Dashuri fushi Zoti ynë është zotës ti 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 Mbretëron nga lartës si plotësi Dashuri fushi Zoti ynë është zotës ti Zoti ynë është zotës ti Mbretëron nga lartës si plotësi Dashuri fushi Zoti ynë është zotës ti Zoti ynë është zotës ti Zoti ynë është
janë gati. S'ka asnjë si ti, të dua ty, o Zoti im, ti më jep urtësi të lavdëroj, sepse ti je drejtësi. Të adhuroj, s'ka asnjë si ti. Të adhuroj, i madhi Zot, s'ka asnjë si ti. Të dua ty, o Zoti im, ti më jep urtësi të Sa i mirë Zoti ynë. Ai mbetet për jetë. Dhe të gjithë ata që janë të tij, ata që themelohen në të, mbeten për jetë. Të shikojmë një pasazh të shkurtër nga një histori e njohur, nga një libër i njohur. Ka të bëjë me të korrat. Edhe si Zoti pret prej nesh që të qëndrojmë deri në fund të korrave, duke bërë punën e Zotit. Titulli i mesazhit për sot është deri në fund të korrjes. Edhe teksti është nga Ruthi kapitulli 2 vargu 19-23. Besoj se shumica prej nesh e dim historinë, megjithatë shumë shpejt të kujtoj pak. Libri i Ruthit i dedikohet Ruthit. Ai është personazh kryesor në atë libër, por ka mjaft mësime të mrekullueshme. Është historia e një familje që ishte nga Betlehemi dhe shkoi në Moab sepse kishte zibuke dhe aty vdes zotria Elimeleku që ishte burri që iku nga Betlehemi. Vdesin dhe fëmijët e tij që u martuan atje në Moab, që ndruan një kohë gjatë. Edhe gruaja e tij Naomi, mbasi mori vesh që kishte bukë në Betlehem, Perëndia kishte bekuar popullin, kishte sjellë ushqim atje. Atëherë ajo vendosi të kthehej, por ndërkohë kishte humbur pjesë të familjes së saj, pra kishte humbur burrin edhe djemt, edhe kishte ngelur vetëm me nuset e saj. Ndërsa ajo kërkon të kthehet, u thot nusave, shkoni ktheuni në familjet tuaja që ndoshta keni në një fat të martoheni përsëri dhe të keni jetë përsëri, të krijoni jetë një familje përsëri. Edhe ato thonë jo, megjithatë me këngunjen e Naomit njëra prej tyre kthehet, kurse Ruthi vendos të qëndrojë me Naomi dhe të shkojnë në Izrael. Ndërkohë ajo ishte e huaj. Edhe shikojmë në histori se sa shumë e lakojnë origjinën e Ruthit. Izraelitët, ajo Moabitja. Sepse ata i shikonin me sy tjetër atë, dhe ajo po shkonte në një vend të huaj për të. Megjithatë ajo kishte një marrëdhënie me Naomin, e nuk donte ta lindte Naomin, edhe pastaj ka dhe një marrëdhënie me perëndin e Izraelit, tek i cili shkon të strehohet, siç i thot Boazi asaj. Ajo kishte mësuar nga Naomi që për njerëzit që janë nevojtar, mund të shkojnë në ara dhe të mbledhin kallin, gruri apo elbi në arat që kanë ata që kanë të ardhura. Edhe duke qenë se kur mbritën atje ishte koha e të korrave, atëherë ajo pa humbur kohë doli dhe filloi të punonte në ara, edhe të mblidhte ushqim për veten e saj edhe për vjerrën, që të mund të kishin ushqim për të jetuar. Edhe në kapitullin 2 vargu 19, me këtë kontekst ne vim tek pjesa e pasazhit tonë. Libri i Ruthit është shumë i çmuar, sepse Ruthi është një pikturë e kishës. Edhe hiri që tregon Boazi, mirësia që tregon Boazi ndaj saj, ai është një tip i Jezus Krishtit. Në faktin që ai mund të shpengonte atë, ai ishte nga fisi i njëjtë me Elimelekun, burrin e Naomit.
Edhe shikojmë që tregon mirësi të madhe ndaj Ruthit. Ndërkohë Ruthi ka cilësi që Zoti pret që t'i ketë Kisha. Sot do qëndrojmë të besnikëria e saj në lidhje me korrin. Ka shumë gjëra të tjera që mund të flasim, nuk do flasim për gjithë librin sot, por do qëndrojmë të besnikëria e saj. Le të lexojmë Ruthit 2, 19 deri në 23. E vjehra e pyeti: "Ku i ke mbledhur kallin sot? Ku ke punuar? Bekuar qoftë ai që tregoi kujdes për ty." Kështu Ruthi i tregoi së vjerës pranë kujt kishte punuar dhe shtoi: "Njeriu pranë të cilit punova sot quhet Boaz." Naomi tha nuses: "Qofti bekuar nga Zoti, ai që nuk ka hequr mirësinë e tij nga të gjallët e të vdekurit." Dhe shtoi: "Ky njeri është një afërm i ngushtë, një afërm i ynë i ngushtë, një njeri që ka të drejtë të na shpengojë." Atëherë Ruthi Moabitja tha: "Më tha edhe rri me shërbëtorët e mi derisa të kenë mbaruar korrjen time." Naomi tha Ruthit, nuses së saj: "E mira është që ti të shkosh bija ime me shërbëtorët e tij dhe të mos të gjejnë në arë tjetër." Kështu ajo mbeti duke mbledhur kallin me shërbëtorët e Boazit deri në fund të korrjes së Elbit dhe të grurit dhe banonte bashkë me të vjerë. Le të lutemi. Perëndi i dashur, faleminderit Zot për fjalën tënde, Zot. Faleminderit që është këshilla e përsosur, Perëndi, e një Perëndi të dhëmsur të dashur për ne, Zot. Faleminderit Perëndi që na ka dhënë fjalën tënde, Zot, edhe frymën tënde që të na mësojë, Zot. Lutja jon tani Perëndi është që ti të na flasësh, të na mësosh, Zot, këshillën tënde, Zot. Faleminderit për shembujt që ke vendosur në fjalën tënde, Zot. Fundin e tyre, Zot, që mund ta shohim, të marrim guxim edhe ne, Zot. Lutemi Ati i dashur në emër të Jezusit, Zotit ton. Amen. Amen. Si thash, Boazi është një tip i Zotit Jezus Krisht, edhe Ruthi është një tip i Kishës. Por ka mjaft cilësi të Ruthit që shfaqen në librin e Ruthit. Ajo erdhi të strehojë pranë Perëndisë së Izraelit. Edhe Perëndia e Izraelit u tregua shumë dashamirës me ta, tregoi shumë mirësi ndaj saj. Ajo ishte një njeri që e dëgjoi këshillën që vinte nga fjala e Perëndisë. Fjala e Perëndisë kishte dhënë udhëzime për jetën, mes tyre kishte dhënë udhëzime edhe për gratë e veja, ato dy ishin gratë e veja, nevojtare. Edhe ajo i ndoqi me vëmendje, ajo dëgjoi këshillën e vjerës së saj. Ishte njeri i përulur pa krenari, edhe pranonte këshill. Ishte njeri i përkushtuar. Ajo punonte nga mëngjesi, nuk lexojmë tani këtë gjë, por punonte nga mëngjesi deri vonë. Edhe nuk ishte e përtuar të punonte, nuk ishte turp punonte. Ishte njeri që qëndroi besnik. Edhe ato gjëra që shikojmë që i thot Boazi këtu dhe vjera e saj, ajo qëndroi në ato gjëra. Edhe Zoti vërtet kishte ruajtur bekime për të. Do të shikojmë 3 gjëra sot në këtë pasazh. Do shikojmë së pari urdhërimin. Ajo merr një urdhërim nga Boazi. Boazi thot të bëjë diçka, edhe vjera e saj ja konfirmon atë gjë. Urdhërimi është që të punojnë në arën e Boazit, të mbledhi bashkë me shërbëtorët e Boazit. Nga të korrat ajo të mbledhi kallint, derisa të mbaroj korrja. Pra aq sa ka kohë për të shërbyer, për të mbledhur, Boazi ta rri në arën time, edhe të punoj me shërbëtorët e mia. Pra urdhërimi që mori nga Boazi ishte në lidhje me shërbimin e saj. Do shikojmë gjithashtu edhe paralajmërimin që ajo mori, qoftë nga Boazi, qoftë nga vjera e saj, Naomi. Dhe së tretë do të shikojmë bekimin apo premtimin që mbart ky qëndrim edhe ky shërbim i Ruthit. Në vargun 21. Duke folur me Naomin, Ruthi i thotë që ai kishte thënë, "Rri me shërbëtorët e mi derisa të kenë mbaruar korrjen." Edhe ndërkohë e shikojmë të gjë në vargun 8, që Boazi i thotë, atëherë Boazi i tha Ruthit, "Dëgjoj, bija ime, mos shko në ndonjë arë tjetër për të mbledhur kallin që kanë mbetur. Mos u largo që këtej, por rri me shërbëtorët e mi." Thirrja e Boazit është me shumë dashuri, me shumë dëmshuri. Ai thotë, "Mos shko diku tjetër, rri këtu." Edhe nëse mbani mend, shikojmë që ai jep udhëzime shërbëtorëve të tij që të tregojnë mirësi ndaj Ruthit. Është një urdhërim po me shumë dashuri. Na kujton atë që Zoti na thot me anë të Palit, që i thot Timoteut që qëllimi i urdhërimit është dashuria. Perëndia na jep urdhërim, na jep këshillën fjalën e tij për shkak të dashurisë që ka për ne. Edhe kjo është ajo që mbart kërkesa që ka Boazi për Ruthin. Edhe e shikojmë që ajo këtë gjë ja përsërit vjerës së saj kur i thot që Boazi kishte thënë që të rrinte derisa të ketë mbaruar korrja e tij. Të korrat ishin të Boazit, prona ishte Boazit,
Prodhimi ishte i Boazit. Por shërbëtorët e tij ishin atje që të mblidhin atë, të siguroheshin që ai do të shkonte në hambar. Edhe është një urdhërim që Zoti ka për ne sot, që të jemi shërbëtor në arën e tij. Është gjë shumë e thjeshtë. Por si do shikojmë nga paralajmërimi që kishte Ruthi, edhe ne kemi nevojë që të kujtohemi për të gjë, sepse shpërqendrohemi. Tek 1 Korinca kapitulli 3, Bibla thonë që ne jemi bashkëpunëtor të Perëndisë, ju jeni ara e Perëndisë, ndërtesa e Perëndisë. Perëndia na ka bërë bashkëpunëtor, na dërgon të shërbejmë në arën e tij. Te Mateu kapitulli 9, Jezusi u thot dishepujve, atëherë ju tha dishepujt e vet, e korra është me të vërtetë e madhe, por punëtorët janë pak. Lutuni pra Zotit të korrave që të dërgojë punëtor në të korrat e tij. Ai kërkon prej nesh ne të kemi për zemër të gjë, ta mbajmë në lutje, por gjithashtu edhe të përfshihemi vet pa diskutim në radhë të parë. Edhe shikojmë te kapitulli 4 i Ungjillit sipas Gjonit, se sa e çmuar është kjo për Perëndin. Vin dishepujt, ndërkohë që Jezusi kishte qenë me gruan samaritane. Edhe shikojmë në vargun 31. Ndërkaq dishepujt e vet po i luten duke thënë mësues ha. Por ai u tha atyre, un kam një ushqim për të ngrënë të cilin ju se njihni. Për këtë dishepujt i thoshin njëri tjetrit, mos i solli vallë dikush për të ngrënë. Jezusi u tha atyre, ushqimi im është të bëj vullnetin e atij që më dërgoi dhe të përmbush veprën e tij. A nuk thoni ju se ka edhe 4 muaj dhe vjen korja? Ja, unë ju them, ngrini sytë tuaj dhe shikoni fushat, sepse ato janë tashmë të bardha për korjen. Edhe ai që korre merr shpërblimin, e mbledh frytin për jetën e përjetshme që të gëzohen së bashku, ai që mbjell dhe ai që korr. Sepse në këtë vërtetohet e thëna, një mbjell dhe tjetri korr. Unë i dërgova të korrni atë për cilën ju nuk u munduat, të tjerët u munduan dhe ju hyt në mundimin e tyre. Shikojmë dy gjëra këtu, të paktën dy gjëra. Shikojmë që është në zemrën e Perëndisë të korrat dhe është e çmuar për Jezusin më shumë se sa vetë ushqimi. Është e dëshiruar që të bëjë këtë gjë. Edhe kjo vjet në kontrast me atë që ata thoshin, që nuk ka ardhur akoma koha të korrave. Kur dikush e ka me zemër diçka, ai thotë që kjo gjë po ndodh tani, se mezi e pret, e ka me shumë gëzim. Edhe Jezusi po i qorton këtu. Të korrat janë gati, thotë, nuk po presim për të korrat, janë këtu. Të korrat janë gati. Edhe ai u tregon atyre që kjo është e dëshirueshme për të, sikurse është ushqimi, më shumë se sa vetë ushqimi. Edhe pyetja që ka për ne Zoti është, a kemi ne vullnetin e Perëndisë më të çmuar se sa vetë ushqimi? Cilën harrojmë më kollaj, ushqimin apo vullnetin e Perëndisë? Ta nuk e them të gjë që të kalojmë në dietë të gjithë, por dua të theksoj atë që Perëndia tregon këtu. Edhe ai thotë që ata i kanë të korrat përpara, që të mund të shërbejnë. Perëndia na ka thirrur që të shërbejmë në arën e tij. Boazi i tha Ruthit që të shërbente atje, të mblidhte. Nuk i tha rri. Nuk i tha rri se do bëj çdo gjë gati, jo. Ajo duhet të punonte. Por tani kishte më shumë hir ndaj saj. Kishte mbrojtje. E ishin sy që e shikonin ata, siç nuk ishte më përpara. Ajo kujdes për ta. Ajo që pa Naomi, kur Ruthi shkoi në shtëpi, pa bollëk që solli Ruthi. Puna i kishte shkuar mirë Ruthit. Me siguri nuk i ka thënë njëri ik largo nga ara, se e bënin ata. Kishte nga ata që mendonin se do varfëroheshin sepse shkuan disa veta në arë dhe po mbledhin kallinte dhe mbase i përzinin. Por tani Ruthi kishte patur mundësinë që të punonte pa pushim edhe kishte mbledh mjaft. Edhe Naomi e vuri re. Bekuar qoftë ai që kujdes për ty, tha. Perëndia na thret të shërbejmë në arën e tij, edhe ai kujdeset për ne. Ai siguron. Ai siguroi që Ruthi të kishte ujë, të kishte mundësi të hante me shërbëtorët, të shlodhej me ta. Edhe Perëndia siguron për ne. Ai na kujton që kemi nevojë për ushqim, kemi nevojë për ujë, kemi nevojë për freski, për shlodhje. Ai është atje të furnizojë ato në jetën tonë. Ai është atje të sigurojë për ne bashkësi, që na ngre lart, na ndërton. Pani mund çfarë i tha Boazi shërbëtorëve të tij? Mos i Baptiste, mos i qortoni ata. Sepse tendenca është që të bledim grurin për pronarin, për zotrin, jo ta marrin të tjerët që vinë vizitor. Edhe
Boazi u kujdes për të, Perëndia kujdeset për ne. Apostulli Paul duke folur për sakrificën e tij për ungjillin, çfarë thotë te 1 Korintë 15? Thotë, por me anë të hirit të Perëndis jam ai që jam dhe hiri i tij ndaj meje nuk qejkot me dhe jam munduar më shumë se gjithë të tjerët, jo unë, por hiri i Perëndis me mua. Të shërbesh në të kora është punë. Është punë. Që nuk mund të lihet për nesër. Është sakrificë. Por Perëndia kujdeset për ne. Hiri i Perëndis është munduar, thot apostulli Paul. Ai e ka bërë punën, ai është kujdesur që unë të përmbush shërbesën. Perëndia na ka dhënë një detyrë, Perëndia kujdeset për ne. Perëndia na ka treguar se cila është puna jonë, është të bëjmë shërbimin e fjalës së Perëndis. Të administrojmë njerëzit shërbimin e fjalës së Perëndis, që të mbledhim në arën e Perëndis ata që nuk e njohin, të marrin ungjillin, edhe të mbajmë lart fjalën e Perëndis. Te Filipianët kapitulli 2 vargje 15-16, Pali i inkurajon Filipianët, edhe tregon që ata e mbajnë lart fjalën e Perëndis. Ai thotë që të jeni të paqortueshëm, të pastër, bijtë të Perëndis, të patëmet në mes të një brezi drejtarak dhe të çorditur, në mes të cilit ju ndriçoni si pishtar në botë, duke mbajtur lart fjalën e jetës, që unë të kem se të mburem në ditën e Krishtit, se nuk vrapova kot dhe as nuk u mundova kot. Shërbimi është në lidhje me fjalën e Perëndis. Kur fjala e Perëndis ngrihet lart, lartësohet dhe hedh dritë mbi shpirtrat e njerëzve. Si është fjala e Perëndis, drita shkëlqeun e errësirë. Atëherë shërbimi ynë ka dhënë fryt. Edhe ky është fokusi i shërbimit, është fjala e Perëndis, të çojmë njerëzve ungjillin. Jo vetëm që Perëndia kujdeset, na ka dhënë shërbimin e fjalës, por Perëndia gjithashtu na ka dhënë njëri tjetrin. Na ka dhënë njëri tjetrin. Boazi i thot Ruthit, puno me shërbëtorët e mia. Qëndro me ato. Që edhe nëse ke nevojë për diçka, ato janë aty. Edhe Ruthi nuk ishte vetëm. Edhe Perëndia na ka vënë në një bashkësi, na ka vënë në një familje. Nuk e kemi udhëtimin vetëm, e kemi me njëri tjetrin. Që të japim forcë, të inkurajojmë, të nxisim njëri tjetrin, të pranojmë njëri tjetrin, të shërbejmë njëri tjetrin, të ndërtojmë njëri tjetrin. Ruthi kishte mbase më shumë nevojë se gjithë të tjerët për njerëz që ta pranonin. Për shërbëtorë që u kishte dhënë theksin e prorit tyre, zotria i tyre, që duhet të tregojnë mirësinë ndaj Ruthit. Se Ruthin e tregonin me gisht, ja kjo e huaja mua bitja. Po se shërbëtorët e Boazit, sipas zemrës të Boazit, po tregojnë sjelljen e Boazit ndaj saj. Edhe kjo është ajo që Zoti na ka urdhëruar, ta duam njëri tjetrin. Kjo është ajo që Zoti kërkon prej nesh. Shërbimi ynë është me njëri tjetrin, është një shërbim së bashku. Pali, drejtori i kishës së Filipi, dhe thotë, të lutem me ty shok i vërtet, ndihmoj ato të cilat kanë luftuar bashkë me mua në Ungjill, dhe me Klementin dhe me bashkëpunëtorët e mi të tjerët, emrat e të cilëve janë në librin e jetës. Thotë, ndihmoj ato të cilat kanë luftuar bashkë me mua në Ungjill. Fjala që është përkthyer të luftuar bashkë është një fjalë vetëm në greqisht, po mbart mesazhin e punës, mundimit që ka puna në ar, është e njëjta fjalë, por ka gjithashtu edhe lidhjen bashkë me dikë tjetër. Edhe një kuptim tjetër që ka fjala është të kërkosh së bashku. Të mundohesh së bashku, të kërkosh së bashku. Ruthi kërkonte kallëzat mes atyre kashtës, mes kërcimeve të grurit, kërkonte kallëzat, duhet i kërkonte të merrte ato, edhe ishte e vështirë ajo punë, të çpoheshin ndonjëherë duart atje. Por Pali thotë, kemi luftuar së bashku, sepse është mund, është sakrificë, por e kemi bërë bashkë të gjë. Kemi qenë bashkë në arë, duke shërbyer. Perëndia na ka dhënë njëri tjetrin, në le të jetë kjo një nxitje për ta çmuar njëri tjetrin, për ta mbajtur në lutje, sepse gjithmonë kemi nevojë për njëri tjetrin. Por ka gëzim. Është shërbim, është mundim, por ka gëzim. Sa gëzim u sjellim ne atyre që marrin ungjillin. Sa gëzim është për ato kallëza që mblidhen edhe hyjnë në hambar. Për çfarë gjëje do të jemi ne më shumë mirënjohës në përjetësi nga shërbimi që njerëzit na kanë bërë ne. Më shumë se sa për faktin që na solli dikush ungjillin, nuk do ketë një gjë tjetër. Nga pjesa që njeriu ka bërë ndaj nesh. Gjithçka vjen prej Perëndis, Perëndia është ai që siguroi shpëtimin në kryq, Perëndia është ai që dërgon shërbëtorët, por ne për një ngjarje specifike do jemi për atë që ne dikush na solli ungjillin një ditë.
është i çmuar shërbimi i Zotit. Pyetja që kam unë lidhet tani me këtë pikën e parë që po flasim për shërbimin që Zoti na ka besuar, është pyetja që Naomi kishte për Ruthin. Ajo i tha, ku ke mbledhur sot? Ku ke punuar sot? Ne jemi të zënë me shumë gjëra. Po a jemi të zënë me arën e Zotit? A jemi të zënë me punën e Zotit? A po mbledhim? Nga natyra njeriu do të bëj gjëra. Do të bëj gjëra. Edhe ne jemi të dhënë mbas shumë gjërave. Por Zoti do që ne të jemi të dhënë së pari ndaj shërbimit të Tij. Nuk e di ku jemi sot, por kjo është një pyetje shumë e mirë për ne. Ku po mbledhim? Sepse ato gjëra që mbledhim kanë një fund ndryshe. Blini thesare lart në qiell, thot Zoti tek ngjillësi pas Mateut. Atje nuk i prek kush. Kurse gjërat që mbledhim këtu mbi tokë, ato janë kalimtare. Ato janë të përkohshme. Ruthi qëndroi deri në fund të korrjes, duke mbledhur në arën e Boazit. Ajo qëndroi pesnike. Shikojmë që ka një paralajmërim në pasazhin ton për Ruthin. Së pari është një kërkesë nga Boazi që të mos shkojë në një arë tjetër. Ai thot në vargun 8 thot, dëgjobja ime thot, mos shko në ndonjë arë tjetër. Ai nuk donte që ajo të humbiste hirin, mirësinë që ai donte që t'i tregonte asaj. Nëse ajo do të largohej nga ara e Boazit, atëherë do të mund të tregonte ato mirësi që donte të tregonte ndaj saj. Ai donte që ajo të merrte maksimumin nga koha që kalonte duke punuar në arë. Mos shko në një arë tjetër, thot. Dhe pastaj thot prapë, mos u largo që këtej, por rri me shërbëtorët e mia. Edhe më pas kur Ruthi i thot Naomit këto gjëra, ja thot pak më shkurt, por i thot që ai thatë që të rri të punoj në arën e Boazit. Naomi thot në vargu 22 thot, mbasi thot është mirë thot që ti të punosh me shërbëtorët e ti në arën e ti, thot mos të gjejnë thot në një arë tjetër. Tani në kontekstin e historisë tonë e kuptojmë që ato ishin 2 gra të veja, edhe Naomi ndoshta do të martohej më sepse tashmë fëmijët e saj ishin të rritur, por ajo kishte merak për Ruthin që të kishte një familje. Edhe ajo donte që të kujdesej që gjërat të shkonin më së miri për Ruthin. Edhe në atë kontekst i ka thënë këtë gjë, por gjithashtu edhe në faktin që ai ka treguar mirësi, ka siguruar, le të mos rrezikojë të shkojë diku tjetër, thotë, është mirë thotë të mos të gjejnë në një arë tjetër. Po ti është vetëm në arën e Boazit. Tani kjo është një kujtesë për ne. Në çfarë are gjendemi? Me punë të kujt jemi duke u marrë? Në çfarë gjërash na shikojnë njerëzit? A na shikojnë që jemi të zënë me punë të Zotit apo jemi të zënë me gjëra të tjera? Është mirë thot Naomi të mos të gjejnë në një arë tjetër. Edhe pa diskutim që Ruthi e dëgjoi atë. Megjithatë, Ruthi në ato ditë të korrave, nuk e di sa javë kishin përpara akoma, mund të shpërqendrohej. Mund të thoshte po shkoj te kjo ara këtu sepse është më afër shtëpisë. Ose mund të mërzitej nga një shërbëtor që mund të sillej keq me të. Mund të kishte arsye të ndryshme për të larguar nga ajo arë. Dhe të harronte të gjitha bekimet, të gjitha mirësitë që vinin në arë. Boazi i thot 2 herë mos u largo, edhe Naomi i thot mos u largo, qëndro në arë. Edhe Ruthi qëndroi në arë. Ne mund kemi arsye të ndryshme që na kërkojnë të na largojnë nga shërbimi i Zotit. Të na kërkojnë të na largojnë nga puna që Zoti na ka besuar që të bëjmë. Njerëzit për cilët Zoti na ka besuar që të kujdesemi. Familja e kishës lokale ku Zoti na ka thirrur që të qëndrojmë, të rritemi, të shërbejmë. Mund të kemi një pakënaqësi me një person dhe nuk arrim ta zgjidhim dot në frymën e dashurisë, të drejtuar nga fryma e shenjtë. Mund të kemi tërheqje nga kjo botë që kërkon të na tërheqë në rrugën e saj. Mund të kemi arsye të ndryshme. Mund të duam lavdi, sukses, edhe diçfarë të largohemi nga ara e Zotit. Jezusi u tundua për këtë gjë. Jezusi u tundua nga djalli që të lindte udhëtimin e tij.
Ti merrte ato mbretëri që djalli kishte, edhe ti gëzonte ato, por të hiqte dorë nga ara që do blente. Jeni blerë me një çmim, thot Pali. Jemi blerë me gjakun e Krishtit. Jemi ara e Perëndisë, jemi blerë me një çmim. Jemi blerë me gjakun e Krishtit. Ai nuk e braktisi arën. Pali thot Timoteut, duke kujtuar atij që jemi si ushtarët që jemi thirrur. Ai thot asnjë nga ata që shkojnë në ushtar nuk ngatrohet me punërat e jetës, që t'i pëlqej atij që e mori ushtar. Do që edhe ne ngatrohemi. Por e di çfarë? Le të kujtojmë që ka akoma edhe pak kohë në korrje. Edhe këto diç kanë ngelur, le të jemi në arën e Boazit. Le të jemi në arën e Perëndisë duke mbledhur ato kallin që kanë mbetur akoma për të mbledhur derisa korrja të mbarojë. Tani është koha e korrjes. Paralajmërimi është që të qëndrojmë tani në korrë, në arë që të mbledhim të korra. Pse? Sepse nuk do të jetë gjithmonë. Tani është koha. Te Jeremia kapitulli 5. Zoti thot, po ky popull thot ka një zemër kryeneçe dhe rebele. Kthehen prapa dhe ikin. Nuk thonë në zemrën të tyre kemi frikë nga Zoti Perëndia ynë, që na jep shiu në kohën e dur, i pari dhe i fundit shi, që mban për ne javët e caktuara për korrje. Ka një kohë për të shërbyer, për të mbledhur të korrat. E gjithë ata që kanë qëndruar në fusha e dinë këtë gjë. Ata që rrinë në qytet mbas as nuk e dinë si prodhohet gruri tani në kohët e sotme. Por ka një kohë të caktuar. Edhe këtu populli në kohën e Jeremias ishin rebel, i kthenin prapa kurizin Zotit dhe iknin, largoheshin. Dhe po çfarë thot? Nuk e kanë në zemrën e tyre mirënjohjen për shiun, për të korrat. Nuk e kanë në zemër. Nuk janë mirënjohës. A jemi ne mirënjohës për mundësinë që na është dhënë që të punojmë në arën e Zotit? Që të shërbejmë atij? Apo jemi nga ata që harrojnë të korrat? Paralajmërimi është që të qëndrojmë atje në arë, të shërbejmë bashkë me shërbëtorët e Zotërisë tonë. Të kemi për zemër të korrat, sepse nëse si kemi për zemër, ato mund të humbasin mundësitë që Zoti na ka dhënë. Tek libri i Malakis, Zoti qorton drejtuesit fetar në atë kohë, preftorinjt. Ata e kishin përçmuar shërbesën e Zotit. Nuk e kishin për zemër. Nuk i shërbenin mirë Zotit. Edhe ankoheshin. Kështu janë këta në kohën e Jeremias, kanë një zemër kryeneçe, nuk janë mirënjohës për Zotin që na jep mundësinë të mbledhim të korrat e tij. Edhe kemi shembuj në dhjatën e re të njerëzve që nuk kanë qenë kështu siç ne na Zoti na pikturon Ruthin, që qëndroi deri në fund të korrjes. Te Verbra 15, Pali është duke folur për Markun dhe thot, Pali nuk vlerësonte se nuk duhej marrë me vete ai që ishte ndarë prej tyre në Pamfili dhe nuk ishte shkuar me ata në vepër, në punën e Zotit. Më vonë pastaj Baraba e merr Markun dhe ata shkojnë dhe shërbejnë bashkë dhe Marku kishte ndryshuar, por Pali po vinte theksin të ajo gjë që kishte ndodhur. Edhe mes shërbëtorëve që janë besnik, mes tyre ne ata shpërqendrohen dhe kanë tendencën të largohen kur nuk e mbajnë zemrën aty ku duhet. Po kështu kemi Demën. Te 2 Timoteu kapitulli 4, Pali thot Dema më lathot sepse deshi këtë botë të iku në Thesaloniki. Kur ti do një arë tjetër, shkon të ajo arë dhe i shërben asaj arë. Ju nuk mund të shërbeni dy zotrinjve, tha Zoti. Sepse nëse i shërben njërit, do ta urresh atë tjetrin. Zoti do që të jemi si ai që gjeti një thesar në një arë, shkoi e bleu arën, harxhoi pasuritë për të bler arën sepse gjeti atë thesarin dhe aty e kishte zemrën tani. Aty e kishte thesarin të ajo arë. Edhe ajo arë që Zoti ka lënë përballë nesh, që ka thesar në të, janë njerëzit rrotull nesh. Ajo është toka që Zoti ka lënë rrotull nesh. Nuk ka lënë një tokë në kin. Rrotull nesh ka lënë njerëzit që janë rrotull nesh. Janë njerëzit që kanë nevojë për Jezusin. Janë ata që janë të shpëtuar, që kanë nevojë që të ndërtohen, të shenjtërohen, që drita të ngrihet lart e fjalës së Perëndisë, të ndriçojë edhe më shumë.
edhe që të jetë një shkak gëzimi edhe lavdërimi në ditën e Zotit kur ai të vi. Perëndia do që të kemi për zemër arën e tij, sepse ka të bëjë me kthimin e njerëzve, ka të bëjë me shpengimin e njerëzve. Te Osea e thot edhe për ty o Judë është rezervuar një korrje kur do ta kthej popullin tim nga robëria. Edhe kjo është thirrja që Zoti kishte për apostullin Paul, që do të bëjë apostull më pas, po ishte Saul. Ishte që të shironte njerëzit nga prangat e skllavërisë, të nxirrte nga pushteti i errësirës me anë të fuqisë së Ungjillit. Le të mbajmë mend këtë gjë, që është caktuar një javë, janë caktuar javët për korrjen, por ato javë mbarojnë. Edhe nëse jemi të zënë me gjëra të tjera, e nuk kemi duke shërbyer në të korrat, ashtu si Zoti na ka thirrur, e di çfarë mund të humbasim mundësitë që Zoti na ka dhënë. Pikëllohuni o buq, vajtoni o vreshtar për grurin dhe për elbin, sepse të korrat e arave humbën. Unë se kam patur mundësinë të kem të korra, kemi pat një kopsh të vogël në shtëpi edhe ndonjëherë edhe mund të jetë prishur prodhimi aty për arsye të ndryshme, por janë gjëra shumë të vogla. Por ai që ka toka dhe ka shumë të korra, ai e di. Zemra e tij e ndjen e përjeton kur humbasin të korrat. Apo ashtu gëzimin kur të korrat janë të plota dhe ato shkojnë edhe vendosen në hambar dhe i shërbejnë familjes. Nuk duam që të jemi të pikulluar. Duam që të jemi të gëzuar sepse shërbyem. Së treti është bekimi, është premtimi që vjen nga të qëndruarit në ar deri në fund korra duke bërë shërbimin. Naomi i tha Ruthit në vargu 22, nuse se saj, e mira është që ti të shkosh bija ime me shërbëtorët e ti dhe mos të gjejnë në një ar tjetër. Kjo është e mirë, i tha, që ti të shkosh, të bësh ato që tha Boazi, edhe të qëndrosh me shërbëtorët e Boazit, të mos të gjejnë në një ar tjetër. Sa herë ne mendojmë për gjëra në jetën tonë, çfarë është më e mirë? Këtë duam të zgjedhim, edhe shikojmë alternativat, edhe marrim vendime. Nga më të thjeshtat, më të parëndësishme në dukje edhe ato që janë pastaj më madhore. Çfarë është më e mira? Përballë një vendimi të tillë ishte Eva kur fliste me djallin. Edhe ajo i mbush mendja që është e mirë ta dëgjonte atë që po thoshte djalli. Që të hante nga pema, njohës të mirë dhe të keqes. Ajo ishte e mirë, kështu ju prezantua. Bekimi fshihet mbrapa shërbimit në ar. Edhe gjërat që rodhën për Ruthin ishin vërtet të mrekullueshme. Ajo kujdes për familjen, për nën, për vjerën e saj, por gjithashtu gjeti edhe shpengimtarin. Atje, Perëndia ka bekime për ne. Edhe ai ka të mirën në këshillën e fjalës së tij, në vullnetin e fjalës së tij. Mund të kemi gjëra të ndryshme, idera të ndryshme, por më e mira është në fjalën e Perëndis. Ai e ka treguar mirësinë e tij ndaj nesh. Edhe Perëndia ka treguar gjithashtu që e njeh të ardhmen. Sa herë ne do të donim të dinim se si përfundon kjo alternativë, ta shikonim fundin e gjërave. Por nuk e shikojmë. Por nëse ja lëm Zotit në duart e tij, ai e di fundin. Ai e di çfarë është më e mira. Dhe më e mira për ne është të kërkojmë Zotin. Më e mira për ne është të kërkojmë atë, të kërkojmë vullnetin e tij, të kërkojmë që të bëhet vullneti i tij në jetën tonë. Siç Jezusi u tha dishepujve, që të luten kështu që vullneti i Perëndis të bëhet. Ajo është më e mira. Sepse në përmbushjen e vullnetit të tij ka gëzim në përjetësi. Në Psalmi 73, psalmisti mbasi shikon gjërat e njerëzve të botës, se si u shkojnë punët, njerëzve që ecin në padrejtësi, shërbejnë në padrejtësi edhe përfitojnë nga kjo botë në mënyrë të padrejtë, duke përçmuar këshillën e Perëndis, duke përçmuar që Perëndia është i shenjtë, është i drejtë. Ai dekurajohet megjithatë të takon Perëndin në fjalën e tij, në tempullin e tij, dhe çfarë thot? Sa për mua thot, e mira është i afrohem Perëndis. E mira është i afrohem Perëndis, të qëndrojmë në arën e Perëndis, të qëndrojmë në prezencën e Perëndis. E kam bërë Zotin tim, Zotin, strehën time për të treguar gjithë veprat
e tua. E mira për ne është që t'i afrojmë Perëndis, ta njohim atë dhe të mbështetemi tek ai, të jetë streha jonë, që të mund të bëjmë punën e tij. Nuk e bëjmë dot punën e Zotit, po nuk u mbështetem tek ai, po nuk që ai fuqia jonë. Mojsiu pati të njëjtën sfidë, zgjedhje, siç pati Eva, të mbante këshillën e Perëndis si gjën më të mirë në jetën e saj, apo të merrte këshillën e re që ju prezantua më së fundi, më e re nga djalli. Mojsiu kishte të njëjtën zgjedhje. Bibla thot me anë të besimit Mojsiu si u bë i madh, nuk pranoi që të quhet i biri së bijës së faraonit, duke zgjedhur më mirë të keq trajtohet bashkë me popullin e Perëndis, sesa të gëzohet për një farë kohe dëfrimet e mëkatit, duke e çmuar fyerjen e Krishtit si pasuri më të madhe se thesarat e Egjiptit, sepse i drejtonte syt nga shpërblimi. Mojsiu kishte dy ara ku mund shkonte. Një ishte familja e faraonit, të vazhdonte me atë gjë që kishte nisur, që në fëmijërinë e tij edhe të shijonte kënaqësitë e Egjiptit. Ose të ishte bashkë me popullin e Perëndis, të kalonte ato siklete shqetësime që ata kaluan në shkretë të tjerë, të vuante bashkë me ta, të përndiqej nga faraoni bashkë me ta, edhe të mbante syt te shpërblimi. Edhe Mojsiu zgjodhi këtë. Kjo ishte më e mirë për Mojsiun. Të shërbente bashkë, të sakrifikonte bashkë me popullin e Perëndis. Perëndia ka vendosur përpara nesh të njëjtën zgjedhje. Shërbeni bashkë me shërbëtorët e mi. Unë do të kujdesem për ju, unë do të jap hirin që ju keni nevojë të bëni këtë shërbesë, edhe të keni gëzim pafund. Ka shumë gëzim në shërbimin arën e Perëndis. Isaia 9 thot, ata gëzohen para teje ashtu si gëzohet dikush në korrje, edhe ashtu si gëzohet kur ndahet plaçka e luftës. Korrja është përmbushja e mundimit, e sakrificës, edhe ka gëzim të madh kur mbledhim të korrat. Zoti do që ne të kemi këtë gëzim. Psalmi 126, 3-6, Zoti ka bërë gjëra të mëdha për ne dhe jemi tër gëzim. Bëj të rikthehen robërit tanë, o Zot, ashtu si për rrejnë në jug, ata që mbjellin me lodë do të korrin me këngë gëzimi, vërtet ecën duke qarë ai që mban farën që do të mbillet, por ai do të kthehet me këngë gëzimi duke sjell duajt e tij. Ishte e mundimshme puna, por Ruthi u kthye në mbrëmje duke sjellë ushqim vjerës së saj. Dhe në fund të këtij udhëtimi ajo njohu një person që ishte më i çmuar se çdo gjë tjetër. Njohu Boazin. Njohu mirësinë e Perëndis nëpërmjet Boazit. Edhe ne provojmë dashurinë e Perëndis në këtë marrëdhënie që Perëndia na ka dhënë me Krishtin. Që na shfaqet gjithashtu edhe me trupin e tij, me shërbëtorët e tij. Perëndia do që ne të gëzohemi, edhe ky gëzim është në shërbimin në të korrat e tij. Fjalë të urta kapitulli 10 thot, kush punon me dorë për tace varfërohet, por dora e njerëzve të zellshëm të bën të pasur. Ai që mbledh gjatë verës është një bir i matur, por ai që flen në kohën e korrjeve është një bir që të mbulon me turp. Kur flitet për korrjet, flitet për kohën e korrjeve. Është një kohë e caktuar. Nuk vazhdon gjithmonë. Është një kohë që kalon shpejt, e ndaj duhet punuar fort. Le të jemi me një zemër të tillë. Që të çmojmë këtë gjë, shpirtat e njerëzve si një thesar në mes të arës, më shumë se sa vetë nevoja tona fizike, se sa ushqimin ton. Pali thot Timoteut, bujku që mundohet duhet të marrë i pari pjesën e fryteve. Perëndia na jep shpërblim për shërbimin ndaj tij. Edhe ky është premtimi. Qielli dhe toka do të kaloj, thot Zoti në fjalën e tij. Por të gjitha gjërat që janë ndërtuar në themelin e Krishtit, në fjalën e Perëndis, mbeten. Edhe aty është shpërblimi në burjen e vullnetit të Perëndis. Jezusi duke dhënë një shëmbëltyr për shërbëtorët, thot cili është pra ai shërbëtor besnik dhe i mençur që Zoti i tij e caktoi për mbi shtëpiarët e vet për të dhënë ushqimin në kohë. Pyetja e parë që ai ka thot, cili është thot? A jam unë? A je ti? A jemi ne? Të tillë? Thot shërbëtor besnik thot, edhe i mençur.
besnik ndaj zotërisë së tij, i mençur për të bërë atë që është më e mira. Çfarë bën? U jep ushqim në kohën e vet shërbëtorëve. Luma i shërbëtorë që kur të kthehet zotëria e tij e gjen duke bërë kështu. Me të vërtet po ju them se do ta vë përmbi gjithë gjën e tij. Pra ai që bën këtë gjë, që zotëria e gjen duke shërbyer, do ta vëjë me gjithë gjërat e tij. Zoti do që të na bekojë. Dhe Bibla nuk e mban mister këtë gjë. Bibla flet për mbretërimin e Krishtit bashkë me shenjtorët e tij. Ata mbretëruan për 1000 vjet në librin e zbulesës. Dhe Zoti ka vënë këto gjëra më njanë për ata që sakrifikojnë bashkë me të. Si mbaron historia jonë? Kështu, ajo mbeti duke mbledhur kallim me shërbëtorët e Boazit deri në fund të korrjes së Elbit dhe të Grurit dhe banonte bashkë me të vjerën. Ruthi shërbente bashkë me shërbëtorët e Boazit. Ruthi qëndroi në marrëdhënien që kishte me Naomin. Ajo nuk e braktisi Naomin. Ajo mund kishte dalë të kërkonte fallin e saj diku tjetër, nuk e braktisi Naomin. Zoti i solli asaj bekimin në jetën e saj, për shkak të qëndrimit të saj. Pyetja është, si do të gjendemi ne kur të mbarojë së shkruar historia jonë? A mbetëm në arën e Zotit? Edhe ne mund të bëjmë të që. Me hirën e Zotit mund të vendosim që tani deri në fund do të jemi duke shërbyer në arën e tij. Ka njerëz rrotull nesh që nuk e kanë dëgjuar akoma ungjillin. Edhe kjo është një hir nga Zoti që mund të shërbejmë atyre, të mbledhin edhe pak të kora që kanë mbetur. Ka ngel vetë se një javë për të korat, ka ngel pak kohë për të korat, le të jemi duke shërbyer. Ku mbledhim sot? Çfarë gjëra janë që konsumojnë kohën tonë, energjitë tona? Çfarë gjëra janë që na gëzon, ashtu si na gëzon ushqimi? A është vullneti i Perëndis? A jemi duke ushqyer vetëm me fjalën e Perëndis? Boazi tha Ruthit që të ushqehej, që të mos konsumojë në punë. Për ne do që ne të ushqehemi, të mos lodhemi nga mëkati njerëzve, nga padrejtësitë, të mos lodhemi nga natyra jonë, por të rigjenerohemi me anë të fjalës së Perëndis. A jemi duke parë me gëzim mbledhjen e të korrave? Ka gëzim në mbledhjen e të korrave, në të futjen e tyre në hambar. Le të jemi të tillë. E kemi zemrën të gjërat që janë të lartë, të shpirtat e njerëzve. Edhe pak kohë dhe koha të korrave mbaron. Nuk kishim njëri për herë të parë këtu mes nesh, po ndoshta mund të jetë dikush që nuk e ka një marrëdhënie të tillë me Jezusin, që të di me siguri që nëse do të vdiste sot, do të shkojë pranë Perëndis, që kur të lëmë këtë jetë do të jemi me Perëndin në familjen e tij. Do të thotë që ai akoma nuk është mbledhur, ai është si një kalli që është akoma në tokë, nuk është mbledhur që të hyjë në hambarin e Perëndis. Është një del e humbur që nuk ka hyrë në vathën e Perëndis. E di çfarë? Le të mos thuhet kështu për ty, nëse je këtu. Siç thuhet te Jeremia 8. Korja ka kaluar, vera ka marrë fund, dhe ne nuk kemi shpëtuar. Por tani është koha që të marrësh një vendim. Nëse është dikush mes nesh sot, apo nga ata që na dëgjojnë edhe na shikojnë. Nëse se keni marrë një vendim të pranoni Jezusin si Zot dhe Shpëtimtar, të kërkoni atij falje për mëkatet tuaja, mund të bëni këtë gjë, që të jeni pjesë e familjes së Perëndis. E të mos thoni kështu, por thoni haleluja, lavdi Perëndis, lavdi Krishtit, unë jam i shpëtuar sot. Jam pjesë e të korrave që Zoti ka mbledhur me anë të shenjtorëve, shërbëtorëve të tij. Lum ata që e gjejnë shpengimtarin. Naomi edhe Ruthi patën një jetë tjetër mbasi takuan Boazin. Sipas ligjit që Perëndia kishte dhënë Izraelit, duhej që nëse vdistin, burrat e një shtëpie duhej që dikush të martohej me gratë që ata kishin lënë apo me gruan që kishte lënë familje, edhe ti bënte fëmijë atij, të jepte fëmijë dhe të vendoste emrin e tyre nga të afërmit e një fisi, që të vazhdonte ajo familje të kishte pasardhës. Edhe toka të mbeti brenda në fis atje. Edhe ato gjetën vazhdimsinë e familjes. Edhe Perëndia bekoi Naomin duke dhënë një nip, bekoi Ruthin duke dhënë një familje të re, duke dhënë një shpengimtar, edhe siguroi që të kishte vazhdimsi. Ajo që na jep shpengimtari ynë Zoti Jezus Krisht është i vazhdimsi në përjetësi në familjen e Perëndis.
me anë të gjakut të tij ai na pastroi, duke na dhënë shpengim. Nuk e di se sa të zënë jemi sot, sa të lodhur jemi me gjërat që kemi përpara, gjërat që kërkojmë të bëjmë, Perëndia ka arën e tij. E le të jetë një inkurajim për ne, për gjithë secilin, që ka një fryt, ka një gëzim nga puna në arën e Zotit. Edhe mundi në të është shumë i çmuar për Zotin. Edhe ai na jep shpërblim. Edhe nëse nuk e keni marrë një vendim për të njohur Krishtin si Zot dhe shpëtimtar, mos e lini për një ditë tjetër. Të korrat do të mbarojnë. Koha e të korrave mbaron. A do të jeni shpëtuar pastaj? Vendosni sot të pranoni Jezusin si Zot edhe shpëtimtar. Le të lutemi. Perëndi dashur, faleminderit Zot për historinë e Ruthit, Zot. Për këshillën që i dha Boazi për një Naomi asaj, Perëndi. Që të qëndronte Zot duke shërbyer, duke mbledhur në arën e Boazit. Faleminderit Zot, ti na ke bekuar duke na dhënë një arë, Zot. E na çmove të denjë, Zot, që të jemi bashkëpunëtor të tu, Zot. Zot, na fal, Zot. Nëse Perëndi kemi qenë të shpenguar, Zot, duke kërkuar të mbledhim gjëra të tjera, Zot. Edhe kemi lënë pas dore punën që ti na ke besuar, Zot. Edhe jemi bërë si priftërinë në kohën e Malakisë, Perëndi. Që nuk e çmonin, Zot, por e përçmonin shërbimin, Zot. O Zot, mos qofshin edhe ti, Perëndi, por qofshin të zellshëm, Zot, për vullnetin tënd, Zot. Edhe të vazhdojmë të mbledhim me zell, me gëzim, o Zot, sepse ardha jote është afër, Perëndi. Edhe për ata, Perëndi, që nuk të njohin personalisht, Zot. Lutem, o Zot, të marrë një vendim sot të pranojnë ty si Zot edhe shpëtimtar, që të thonë, unë jam i shpëtuar. Unë e njoha shpengimtarin, e unë do të jem në përjetësi bashkë me të. Edhe jo për shkak të diçka që ne bëjmë, Zot, por për shkak të dashurisë tënde, për shkak të sakrificës tënde në kryqë, Zot, ku ti pagove për fajet tona, Zot. Atë dashur të falenderojmë, Perëndi, për këtë kohë, për fjalën tënde, Zot, na përdorë, Zot. Na mbush me fuqinë tënde. Në emër të Krishtit lutemi. Amen. Amen.